Kjo javë në fakt nisi me mini Schengenin. E ndërkohë që Rama me Vučić krah për krah flisnin për të ardhmen në Hag, merreshin në pyetje ish luftëtarët e UÇK-s. Ironike apo jo? Sini, nuk, jo, që nuk është, vetëm që është ironike, po është edhe për të tërpruar, edhe është diçka nga cilat duhet të tëprojemi gjithë ne shqiptarët, sepse ju edhe mund të pajtoni me atë se s'mund të ribëni të shkurën, por është idiotizëm dhe duhet të jesh idiot që të vlazërohesh me një burtetas që karjerën politike e ka ndërtuar duke ecur udhë rrugëve të përgjakura nga gjakuj të pafajshmëve dhe duke fshehur varrezat masive të shqiptarëve që kishin vetëm një faj. Pse nuk ishin sërb dhe nekës pse nuk ishin ortodoks. Edhe ate varreza që unë besoj që ky apo shokët e këti duhet t'i din se ku janë, por nuk i tregojnë. Do me thënë, në gjithë këtë histori, ka diçka të dhemshme poshtruese për ne shqiptarët. Ajo është, përderisa muslimanët e Bosnjës, për shembull, në vitin 2015, nuk pranuan që Vučićin të merrte pjesë në përkujtimin e viktimave të Srebrenicës. Dhe përderisa kroatët, as që mund të imaginojnë, për shembull, që Vučićin të shetit në për Vukovar, rrugëve të Vukovarit. Kryeministri i Shqipërisë, do me thënë, kryeministri i shtetit tanë, atë e briti në Tiranë, si të ishte ai një nga nënshkruesit e pavarësisë së Shqipërisë dhe të Kosovës. Pra e priti dhe u vëllëzërua me te, thuaj se ishte një nga mbështetësit që u pajtuan ta bombardonin Serbin për të shpëtuar shqiptarët nga genocidi serb, e jo një nga ata që përkranin projektet për spasrimin etnik të Kosovës dhe të Bosnjës. Dhe ky është paradoksit të cilën ne jetojmë. Dhe çka mund të thuash pas kësaj? Si mundesh të njesh mirë si shqiptar kur sheh se kryeministri i shtetit të ndam e trajton Vučićin si të ishte heroi i shqiptarisë e jo mbështetës i politikave dhe projekteve antishqiptare? Dhe gjithë këtë, piktori sot na e sheh si vlerë prindimore, duke na llogaritur aq budallën sa ne të besojmë se janë të papambetur e të pacivilizuar ato popull që e duan drejtësinë, që si për shembull, si që janë hebrejt, të cilët edhe kaq vite pas luftës së dytë botërore, ato shkojnë hap pas hapi të gjithë nacistëve që kanë bërë ndonjë dëm ndaj hebrejve. Dhe vetëm mbështetës si piktori mund të bëjnë të paparën e pa të pa dëgjurën, në vend që të ngrenë atë akuzë e pa di kundër Vučićit dhe shumë mbështetasëve tjerë sërb, ai e pa ditë kryeministrin e Kosovës. E ne tani ambitem, e pse ka qarqe prendimore që bëjnë çmos të na barazojnë me viktimat, që neve si viktimat na barazojnë me kriminalët, gjithë të cilën e ndihmuan atë mbështetësit shqiptar, siç janë priktori dhe ish presidenti i Kosovës, të cilët u vllazëruan me Vučićin dhe pse e dinin se ai kishte dalë nga gjallë ku i luftërave të fundit të Ballkanit. Pra ne tani habitemi pse bota luftëtarët tanë të UÇK-s i akuzon duke përdorur të dhënat e policisë serbe e jo ato të viktimave, ato të dhënat tona shqiptare, duke harruar se piktori dhe ish presidenti i Kosovës ja shpëlan gjitha mëkatet njeriut që në një farë mënyrë e simbolizon tani politikën serbe antishqiptare edhe politikën shfarosëse ndaj gjithë popujve jo serb në këto hapësira. Do me thënë, ata e pranuan se ai është paqëndërtuesi. Do me thënë, njeriu që deri dje shkelte mbi gjakun e pafajsisë, sot këta e pranuan si një mbështetës të madhë që duhet të ndërtoj të bëj Ballkanin, Evropë, që ku ne duhet jemi të lumtur pse jemi pjesë e projektit të ati të mini Schengenit. Duke harruar se gjithmonë ato mini Schengenet serbe neve na kanë quar në luftrat të reja. Dhe ato janë vetëm një derë hyrëse drejt konflikteve të arshme apo drejt kove kur ne për njërë do e shohim se edhe një na kanë sopëzuar se gjithë projektet serbe kanë për qëllim sopëzimin e shqiptarëve.